Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ, e nisim fillimisht me titujt kryesor. Presidenti Ilir Meta refuzoi të dekretoj Skënder Gjinushi në krye të Akademisë së Shkencave me argumentin se zgjedhja e tij është shoqëruar me problematika ligjore. Meta veçon faktin që kur kandidoi dhe u zgjodh në krye të institucionit të lartë, Gjinushi ishte ende kryetar partie. KQZ rinumëroi sot 14 kuti votimi në bashkinë e Lezhës me kërkesë të Eduard Ndocajt. Në përfundim rezultoi se Ndoca ishte privuar nga vetëm 3 vota. Klement Zguri vëreti se nuk u bë krahasimi i votave me numrin e votuesve. Ministri i Brendshëm tha sot lidhur me armët e zbuluara në Elbasan se operacionet policore duhet të jenë të fshehta dhe se policia duhet të publikojë vetëm rezultatet. Akuzave për arrestime të simpatizantëve të PD-s, Lesha ju përgjigj duke thënë se policia arreston vetëm shkelësit e ligjit. Një 34 vjeçar nga Rusia i shpallur në kërkim pjesë e ISIS që prej vitit 2015 është arrestuar në Shqipëri. Në pranga ka rënë shtetësi me inicialet RM rus, i cili kishte mbërritur në Shqipëri si emigrant i palishëm pasi kërkohej nga autoritetet ruse për terrorizëm. Ndërtesa që ngrihej pranë stadiumit të ri Arena Kombëtare është shëmbur sot pas shumë tentativash, pronarët e saj janë shprehur të pakënaqur për dëmshpërblimin dhe për faktin që nuk patën kohën e duhur. Të paktën 37 pasagjerë janë dëmtuar në një avion të linjës Air Canada për shkak të turbulencave të forta, si pasojë është krijuar kaos dhe avioni ka bërë ulje emergjente në Hawaii. Shuan përfundimisht shpresat e Skënderbeut për të luajtur në Europë. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan ka dhënë vendimin përfundimtar duke refuzuar apelimin e klubit korçar dhe duke e lënë 10 vite larg kompeticioneve europiane. Vjojmë mëgjersisht me edicionin informativ, duke nisur pikërisht me lajmin më të fundit të shuan përfundimisht shpresat e Skënderbeut për të luajtur në Europë. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan ka dhënë vendimin përfundimtar duke refuzuar kështu apelimin e klubit korçar dhe duke lënë 10 vite larg kompeticioneve europiane. Gjithsesi do të na shpjegojë diçka më shumë në një lidhje telefonike Erion Shkambi. Erion, përshëndetje. Përshëndetje Sonata. Në fakt, ishte një vendim që e gjithë bota e futbollit në Shqipëri e prisnë me padurim, pasi nuk bëhej fjalë vetëm për klubin e Skënderbeut, por ishte një vendim i cili pritet të kishte një efekt dominos në gjithë futbollin shqiptar. Kjo është parë edhe në vitet e fundit që ku dënimi i mundshëm i dhënë nga UEFA e bën të pamundur që një pjesë e ekipeve të mësonin për fatin e tyre europian, pasi në vallë ishte gjithmonë Skënderbeu. Kështu ndodhi edhe këtë vit, kur vendin e tyre zuri pikërisht skuadra e Laçit. Ishte një vendim i të cilin të gjithë ne opinionit sportiv ambienti prisnin që të ishte i ndryshëm, pasi dënohet një nga klubet që bëri historinë e futbollit shqiptar në arenën europiane. Ishte një klub i cili i dha një formë ndryshe, i dha një çastje ndryshe për përfaqësimet në Europë, duhet kthyer këtë në mundësi fitimi. Ka gjithë prisnë me padurim, por faktikisht gjykata e arbitrazhit sportiv i ka dhënë të drejtë UEFA-s duke lënë në fuqi pikërisht vendimin e marrë nga Qeveria e Futbollit Evropian më 26 prill 2018. Një vendim i cili u apelua nga klubi Skënderbeut në atë kohë, por dhe gjykata e apelit në UEFA e la sërish në fuqi duke dënuar me 10 vite mos pjesëmarrje nga Kupat e Europës dhe 1 milion euro gjobë. Klubi Skënderbeut besonte shumë në pafajësi, madje mendoni që ky ishte një vendim ekstrem i marrë nga UEFA, pasi ishte një vendim i marrë në bazën e perceptimeve dhe fjalëve, jo në bazë fakteve. Dhe trupa që presidenti Takë dhe klubi Skënderbeut kishte marrë për të përfaqësuar klubin e tyre në KAS besonte se ky vendim i dhënë nga UEFA nuk ishte i bazuar ligjërisht dhe me pa fakte, dhe shpresonin shumë që gjykata e arbitrazhit sportiv të fuqizonte atë vendim të UEFA-s, por me sa duket në Lozan, gjykata e KAS-it i ka dhënë të drejtë UEFA-s duke konsideruar vendimin e marrë nga ata të drejtë dhe të bazuar në fakteve të justifikuar. Pra duke lënë fuqi sërish atë vendim që privon klubin e Skënderbeut me 10 vite mos pjesëmarrje nga Kupat e Europës me motivacionin për trukim dhe manipulim ndeshjesh. Një akuzë shumë e rëndë, e cila ndodh për herë të parë në këto formata, pasi për herë të parë një klub dënohet me 10 vite mos pjesëmarrje nga Kupat e Europës dhe për më tepër, duke u bazuar tek
Radarbet, një kompani që monitoron lëvizjen e koeficienteve. Pra është një trend i ri dhe UEFA insistoi shumë te kjo betejë, pasi në këtë mënyrë krijohet edhe një qasje re për të ardhmen, pra klubet mund të dënohen dhe në bazë të luhatës së koeficienteve. Ishte një betejë vetëm ndërmjet Skënderbeut dhe UEFA-s, por shkonte përtej kësaj. Pra të dy palët kërkonin të kishin të drejtë, pasi në këtë mënyrë Skënderbeu ka shumë vështirë të vjerë projektin e tyre për të ardhmen. Është thuajse e pamundur, ekzistojnë shanse shumë të vogla që stati drejtues, presidenti e tjerë vazhdoi bashkëpunimin me klubin e Skënderbeut, pasi mos prezenca e tyre në Europë për 10 vite e bën pamundur financiarisht për të mbajtur një klub si Skënderbeu në nivele të larta. Po. E qartë, Erion, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që përcollën. Faleminderit juve. Republikës Ilir Meta refuzoi të dekretoj Skënder Gjenushi në krye të Akademisë së Shkencave me argumentin se zgjedhja e tij është shoqëruar me problematika ligjore. Meta veçon faktin që kur kandidoi dhe u zgjodh në krye të institucionit lart, Gjenushi ishte ende kryetar partie. Zgjedhja e Skënder Gjenushit në krye të Akademisë së Shkencave nuk ka marrë bekimin e kreut të shtetit. Presidenti i Republikës Ilir Meta me dekret të datës 12 korrik 2019 refuzoi emërimin e Skënder Gjenushit në krye të institucionit akademik, bazuar në ligjin numër 9655. Në ligjin për Akademinë e Shkencave përcaktohet qartë se personat që kanë funksione të larta administrative dhe politike nuk mund të kandidojnë për të zgjedhur antar të rregull dhe të asociuar të akademisë gjatë ushtrimit të këtyre funksioneve. Institucioni i presidentit ka konstatuar shkelje që nisin prej datës kur Skënder Gjenushi ka shprehur interes për të bërë pjesë e garës për kryetar të Akademisë së Shkencave, deri kur u zgjodh më 24 maj, datë kur mbante ende zyrtarisht postin e kryetarit të Partisë Social-Demokrate. Për më tepër në çastin e shprehjes së interesit për kandidim në datën 10 maj 2019, Gjenushi nuk ishte dhënë as dorëheqjen nga funksioni i kryetarit të partisë. Akt ky që është formalizuar 5 ditë më vonë në datën 15/5/2019. Ndërkohë rezulton se as organet drejtuese të Partisë Social-Demokrate, si kundërsh Këshilli Drejtues Kombëtar dhe as Gjykata e Tiranës nuk kanë marrë vendim as përpara datës 10/5/2019 apo 24/5/2019, kur janë zhvilluar zgjedhjet për kryetar të Akademisë së Shkencave për të pranuar dorëheqjen nga funksioni i kryetarit të Partisë Social-Demokrate. Këshilli Drejtues i PSD-s ka shqyrtuar dhe pranuar kërkesën e Skënder Gjenushit për dorëheqje nga posti i kryetarit në datë 31/5/2019, ndërkohë që gjykata e ka pranuar këtë kërkesë vetëm në datën 6/6/2019. Sipas Metës, rezulton gjithashtu se Skënder Gjenushi e ka shkelur ligjin edhe para se të kandidonte për kryetar të Akademisë së Shkencave, pasi ka mbajtur për një periudhë të gjatë paralelisht dy funksione, njërin politik si kryetar i Partisë Social-Demokrate dhe tjetrin si antar i rregullt i një institucioni shkencor. Pas refuzimit që i bëri Skënder Gjenushit, presidenti Meta citon kushtetutën që jep kompetenca për emërimin e kryetarit të Akademisë së Shkencave, pikërisht për të garantuar zbatimin e paanshëm të parimit kushtetues të ndarjes dhe balancimit të pushteteve, me qëllim shmangjen e çdo lloji ndikimi politik në këtë institucion për të garantuar autonominë dhe lirinë akademike. Kryetari i PD-s Lulzim Basha në mbledhjen me kryesin dhe ish grupin parlamentar thanë se situata aktuale politike është komplekse, duke thënë se 85% e shqiptarëve refuzuan të shkojnë në votime në 30 qershor. Basha u shpreh se Ramon e ka refuzuar edhe Partia Socialiste. Ai vlerësoi se Partia Demokratike në këtë moment nuk duhet të jetë euforike. Nuk duhet të jemi euforik, duhet të bëjmë takime në çdo deg, do të merremi me organizimin e partisë, tha ai ndër të tjera. Lulzim Basha theksoi se Partia Demokratike tashmë asaj duhet dhënë një dimension i ri. Ai nënvizoi se energjinë refuzuese duhet ta kthejmë në pozitive duke shpalosur kështu alternativën.
E pas pak në fakt pritet edhe një deklaratë nga kreu i Partisë Demokratike, në ndërkohë ne vjojmë me të tjera lajme. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka komentuar nga hani i hotit operacionin e Elbasanit, ku zbulua një arsenal armësh të sofistikuara. Operacioni i publikuar nga News24. Ai tha se operacionet e policisë duhet të jenë të fshehta dhe se ato që publikohen janë vetëm rezultatet. Ndërkohë që inauguroi ambientet e doganës së hanit të hotit, premtoi se koha e pritjes në doganat shqiptare do të reduktohet drejt zeros. Çdo operacion i policisë duhet të jetë i fshehtë. Ato që policia publikon janë vetëm rezultatet, jo operacionet. Kështu ka deklaruar nga hani i hotit ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, referuar operacionit të policisë, në sajtet të cilit u zbulua një arsenal armësh në një pikë shitje karburanti në Elbasan, e që dyshohet se i përkasin një grupi të fuqishëm kriminal në zonë. Operacionet e policisë si rregull duhet bëhen gjithë të fshehta. Si rregull bëhen fshehta. Rezultat publikohet, sepse operacionet nuk publikohen. I forca goditëse e policisë shtetit në luftën ndaj krimit është rritur në mënyrë të ndjeshme dhe kjo është konkretizuar me operacione të rëndësishme që janë zhvilluar në bashkëpunim edhe me partnerë ndërkombëtarë, të cilët kanë qenë në goditje të rënda të rrjeteve ndërkombëtare të krimit. I pyetur rreth akuzave të Partisë Demokratike për arrestimet e simpatizantëve të saj, lidhur me sulmet në KZZ, ministri Leshaj tha se policia arreston qytetarë që shkelin ligjin dhe jo simpatizantë të Partisë Demokratike. Policia e shtetit nuk arreston simpatizantë partive politike. Policia e shtetit arreston qytetarë që shkelin ligjin. Nuk kam ndjenjë që të jetë konsideruar paligjshme arrestimet e bëra nga policia. Ndërkaq nga dogana e hanit të hotit, ku inauguroi godinën e re të policisë kufitare, ministri Sandër Leshaj pohoi se tashmë koha e pritjes në pikat kufitare të Shqipërisë do të shkurtohet. Duke sjellë në vëmendje shembullin me Kosovën, Leshaj tha se në Morinë është shkurtuar koha e pritjes me 50%, por po punohet që kjo kohë të jetë 0%. Ne po punojmë edhe me palën malazeze për të arritur tek kontrollet e përbashkëta, të cilat do ta reduktojnë në 50% kohën e pritjes, të paktën. Të aplikojmë atë standard që ndërkohë kemi aplikuar me Kosovën dhe që po funksionon në mënyrë perfekte, ndonë se Morina është pika më e frekuentuar nga gjithë pikat tona kufitare. Ne jemi në diskutime intensive me palët malazeze për të arritur që ta nënshkruajmë marrëveshjen, e cila do të bëjë që jo vetëm kemi fizikisht një pikë të bashkët, por kemi vetëm një kontroll. Ish deputeti demokrat Bardh Spahia ka fituar lirin nga gjykata e apelit në Shkodër, e cila cilësoi arrestimin e tij si të palishëm. Për avokatin Nivi Kaso, ndalimi i Spahis ishte politik me qëllim për ta penguar ish deputetin të ishte aktiv në votimet e 30 qershorit. Ish deputeti demokrat Bardh Spahia nuk do të qëndrojë më në arrest shtëpie për përplasjet e ndodhura në prag të zgjedhjeve të 30 qershorit në KZZ-n e vendosur në shkollën Shejnaze Juka në Shkodër. Ish deputeti fitoi lirin nga gjykata e apelit në Shkodër, e cila e cilësoi të palishëm ndalimin e Spahis dhe caktoi për të masën e sigurisë detyrim paraqitje, duke rrëzuar vendimin e arrestit shtëpiak dhënë më parë nga gjykata e shkallës së parë. Ndër akuzat që rëndonin ndaj Spahis mbetet vetëm ajo e mosbindjes ndaj urdhrit të punonjësit të rendit, pasi apeli rrëzoi 2 akuzat e tjera që kishin të bënin me kundërshtimin e punonjësit të policisë së rendit publik dhe shkatrim të pronës me zjarr. Avokati Vikaso tha se apeli vërtetoi palishmërinë e ndalimit të Bardh Spahis, që u bë me qëllim për të penguar ish deputetin që të ishte aktiv në votimet e 30 qershorit. Edhe njëherë u vërtetua që ndalimi i bërë nga policia politike është bërë drejt për drejt me urdhër politik për t'i penguar ish deputetit Bardh Spahia, i cili ka qenë në kryerje të detyrës tij si i zgjedhur dhe i mandatuar nga populli për të protestuar paqësisht ndaj policisë politike që po zaptonte ambiente të cilat ishin pronësit bashkisë së Shkodrës, është bërë vetëm për ta friksuar ata protestues të cilët ishin atje atë ditë dhe për të ndaluar këtij shtetasi lirin, pra për të mos qenë ai në gjendje të lirë dhe për të mos qenë i aftë që të kryente veprime të cilat i friksohej policia politike në datën 30 qershor, kur ishte data edhe e votimeve siç gjithë e dini. Ish deputeti Spahia u ndalua për incidentet e ndodhura pak ditë përpara zgjedhjeve lokale në KZZ numër 3 të qytetit të Shkodrës, ku pati përplasje mes policisë dhe mbështetësve të opozitës. Deputeti i opozitës Lefter Maliqi bën thirrje për zgjidhjen e krizës që ka kapur vendi, duke e kaluar vendin në zgjedhje të parakohshme. Ndërsa ironizon parlamentin dhe nivelin ku ka përfunduar, Maliqi thotë se shkarkimi i presidentit nga parlamenti është një farsë dhe shantazh.
Komisioni timor është fars, edhe vetë e din, është një shantazh. Më mirë është Biba me këgjezën e tij ta shkarkoj presidentin, meqense po i merr të gjitha këto dhe martesat, së fundi mund të marrin edhe vendimet e gjykatës lartë, meqense kemi as gjykatë lartë. Pra, ka ardhur momenti që klasa politike tulet bashkë me presidentin e Republikës dhe vendin të kalojnë në zgjedhje parakoshme. Ka kapur dhe parlamentin e Shqipërisë, kapi dhe pushtetin lokal, është një turp, gjykatat që themi janë pavarur ai pam 2 vendimet e para. Ky është një turp dhe një skandal. Parlamenti është bërë qesharak, po qeshin mediat, mua po vjen zor si deputet. Ka ardhur momenti ndryshimi i sistemit, zgjedhjet parakoshme dhe populli të zgjedhin deputetin e vet. Se jemi republikë parlamentare dhe nuk kemi republikë drogaxhenjësh, trafikantësh e gjitha me radhë që kemi parë dhe deputeta arrestuar gjithë me radhë. Prandaj ky është thirrja ime. Raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë për LSI-n tregon greminën se ku po e çon Shqipërinë kjo qeveri me në krye Edi Ramën. Petrit Vasili deklaroi se koncesionet kalojnë 40% prodhimit të brendshëm bruto dhe do t'i lënë një barë të madhe borxhi shqiptarëve. Raporti po na paralajmëron dhe po të tregon qartë greminën ku po na ka futur kjo qeveri, por njëkohësisht i ka vënë dhe emrin autorëve dhe shkaktarëve të kësaj gremine. Janë Edi Rama dhe qeveria e tyre. Gjithë kjo masë e madhe e koncesioneve shkon në mbi 40% prodhimit brendshëm bruto. Do thot 4 miliard e gjysmë euro një borxh për hiç gjë. Paratë që vjedhin këta për koncesione nuk mund të shkojnë as në arsim, as në shëndetësi. Sepse këta duhet të paguajnë 4 miliard e gjysmë koncesione, nga të cilën 90% i vjedhin vetë. Mos rreshtni së refuzuari, mos pranuari këtë qeverisje e cila po përgatit katastrofën për breza e breza të tërë në funksion të pasurimit tyre, strukjes së tyre mbas largimin nga Shqipëria diku në përparajsat fiskale ku kanë depozituar parat tashmë të njohura të tyre dhe të gjithë katastrofat u mbetet në kurriz shqiptarëve, të cilët do mund të mos ngrënë kokën për 10 vjeçar të tërë. Gledian Latja, të cilit Partia Socialiste i besoi Bashkinë e Elbasanit në 30 qershor, është zyrtarisht kryetari i bashkisë, edhe me vendim gjykate. Në vendimin dhënë nga gjyqtarja Pajtime Fetau, konfirmohet mandati i fituar nga Gledian Latja për të drejtuar Elbasanin në 4 vitet e ardhshme. Latja do të zëvendësojë kryebashkiakun Qazim Sejdini, i cili la bashkinë pas 3 mandatesh në krye të saj. Vendimi është marrë dje pas kërkesës së dorëzuar nga vetë Latja në gjykatën e Elbasanit për vërtetimin e mandatit, duke u referuar kështu vendimit të korriku 2019 të KQZ-s. Në 30 qershor, Gledian Latja nuk ishte kandidat përballë për Bashkinë e Elbasanit, kjo pasi opozita vendosi të mos marrë pjesë në zgjedhje. Në emisionin të pa ekspozuarit mbrëm u fol rreth projekt ligjit të qeverisë Rama për mediat online ose e ashtu quajtur paketa anti-shpifje. Të ftuarit janë shprehur se qeveria me këtë ligj kërkon të mbyll mediat, të vendosë gjoba dhe të censurojë fjalën e lirë. Në emisionin të pa ekspozuarit në News24 të gazetarit Ylli Rakipi, mbrëm u diskutua projekt ligji i miratuar nga qeveria Rama për mediat online, i ashtu quajtur paketa anti-shpifje. Të ftuarit në studio janë shprehur se qeveria me këtë ligj kërkon të mbyll mediat, të vendosë gjoba dhe të censurojë fjalën e lirë. Gazetari Gjergj Rebara është shprehur se ky ligj ka shkelur kushtetutën. Përpjekja e hapur për cenzurë në shkeljet të Kushtetutës Republikës së Shqipërisë edhe të lirive themelore të njerëzit që janë të mishuruar në Kartën Evropiane e Drejtave të Njerëzit. Në variantin e parë kishte një numër shkeljes që ishte disa, si thua, 5, 6 ose 7 shkelje të drejtave themelore të njerëzit, ndërsa në draftin e fundit numri i shkeljeve duket se është reduktuar në 2-3. Por gjithsesi mbeten sërish shkelje kushtetuese dhe si të tilla nuk duhet të miratohen. Ndërsa Neritan Sejamini ka theksuar se kryeministri Rama kërkon të mbyll gojën e kritikëve me këtë ligj. Ka një përpjekje të qëllimshme dhe sistematike të kryeministrit për të mbyllur disa zëra të cilët informojnë ose japin informacione apo bëjnë analiza të cilat nuk i shkojnë për shtat kryeministrit. Pra ka komplet median tradicionale, ka komplet median dhe shqetësimi i tij është që dikush diku thot disa të vërteta që atij nuk i pëlqejnë. Dhe gjithë këtë tentivë është pikërisht për të mbyllur gojët. Sipas ish deputetes së Partisë Demokratike Albana Vokshi, ky ligj është produkti i ideve që ka në kokë Edi Rama.
Varianti i dytë nuk është i konsultuar dhe nuk di se çfarë është rekomanduar, sepse kështu pretendohet dhe ministri pretendoi që janë marrë parasysh rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare. Drafti kur është kërkuar në Këshill të Ministrave ka qenë i papërfunduar, është quar me shpejtësi të madhe dhe kjo është edhe arsyeja që e mbajti në sirtar disa ditë derisa të rakordoheshin nenet ashtu sikurse i ka në mend Edi Rama. Gazetari Antona Bileka i është shprehur se ky ligj del në skenë sa herë Edi Rama ndihet në vështirësi dhe hall. Në çdo moment cikletshëm që poshtohen të kryeministrit, bëhet një hap para në ligjin për shpifjen. Kështu që ky ligj, kështu siç është ky projekt ligj, në një moment në momentin e parë të vështirë, që mund të vijë 12 gusht, kur kryetarët e bashkive të opozitës mos dalin nga zyrat, mund të miratohet në parlament. Ky komisioni i etikës do mbyll mediat që që i kanë rezistuar këtij presioni, sepse nuk mund mbijetojnë edhe pa reklamat e tij, mund mbijetojnë edhe pa tenderat e tij dhe nuk kanë stafet më dha që të kërkojnë shpenzimet më dha. Ky është qëllimi. Qëllimi është që të bëhet zero e gjithë rezistenca. Ndjekim një herë deklaratën e kryetarit të Partisë Demokratike. Siç e keni përcjellë dhe ju, vendi po kalon momente dramatike, ku drama më e madhe është ekonomia, është gjendja ekonomike shqiptarëve. Të dhënat e fundit provojnë atë që kemi parë me sytë tanë, në qytete, në shatra, madje edhe në plazh, njerëzit nuk kanë lek për të blerë bukën e gojës. Nuk kanë para për të blerë bukën e gojës. 31% e familjeve nuk mbyllin dot shpenzimet e ushqimit. Nuk mbyllin dot shpenzimet e bukës mujore. Ky është prioriteti i vërtet dhe absolut i vendit. Ndaj gjithë vëmendja jonë dhe gjithë energjia jonë është përqendruar drejt dhënies formë të ndryshimit që pret dhe meriton çdo shqiptar, duke filluar me gjendjen e mjeruar ekonomike ku e ka katandisur vendin ky regjim. Natyrisht që gjendja ekonomike të ndryshojë dhe do të ndryshojë përmes një transformimi të vërtetë të ekonomisë, duhet të zgjidhim krizën politike. Dhe kjo krizë politike mund dhe do të zgjidhet vetëm përmes parimeve dhe standardeve perëndimore. Fund pandëshkueshmërisë politikanëve të kapur duke vjedhur votat, ndëshkim këtij regjimi që nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe veten e vet, kur vet kandidonte, vet votonte, vet numëronte, vet tabulonte dhe vet shpallte rezultatet, dhe kthimit sovranitetit të qytetarët. Janë qytetarët ata që do të vendosin me votën e tyre qeverisin që meritojnë dhe sa na takon ne, bashkë me qytetarët, këto ditë, këto javë, këto muaj, do të japim formë projektit ton të transformimit ekonomik dhe politik të vendit. Prioritet absolut mbetet dhënia fund qeverisjes korruptive që raporti i departamentit amerikan të shtetit dje e cilësoi qeverin më të korruptuar të Ballkanit. Kjo është arsyeja sepse Edi Ramës ju mbyll çdo derë, doli nga Poznani me zero financime, sepse si mund t'i besohen financimet e taksapaguesve europian, një njeriu të provuar si hajdut zgjedhjesh dhe hajdut të fondeve publike shqiptare, europiane dhe euroatlantike. Prandaj prioriteti kryesor është ndryshimi urgjent i kësaj qeverisje të korruptuar dhe të inkriminuar, me një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm me standarde, që nuk mund ndodh sa kohë në krye të vendit është një njeri që ka kapur drejtsinë dhe ka kapur zgjedhjet. Edhe një herë, siç ka vazhduar do të vazhdoj. Siç ka vazhduar do të vazhdoj. Lajmi është ky, që gjithë fokusi ynë do të vendoset tek prioritetet e vërteta të njerëzve. Çlirimi nga mjerimi ekonomik dhe hapja rrugës për punësim dhe për mirëqenie për çdo shqiptar. Kjo vjen përmes reformave të thella politike, kjo vjen përmes zgjedhjeve të lira të ndershme. Dhe për këtë betejë që ka nisur dhe që ka marrë mbështetjen e mbi 85% shqiptarëve me 30 qershor do të vazhdoj deri në kurorëzimin e saj me fitoren e plot të çdo qytetari. Në këtë betejë nuk kemi për karriket tona, ato i dorëzuam, nuk kemi për pushtetin ton, atë e sakrifikuam për hir të qytetarëve dhe për hir të interesit qytetar, do të bëjmë çdo sakrificë dhe çdo betejë në çdo formë dhe me çdo mjet mundshëm për të rikthyer njerëzve vendimarrjen
votën dhe përmes tyre një qeveri që punon për ekonominë, për punësimin dhe për mirëqenien e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Ju faleminderit. Ishte kjo deklarata që vinte nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, të nderuar shikues, menjëherë pas mbledhjes që ka zhvilluar me kryesinë dhe me ish grupin parlamentar të Partisë Demokratike, drama shqiptarëve, tha zoti Basha, vazhdon, i duhet dhënë fund kësaj qeverisje. Ne ndërkohë do shkëputemi këtu për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak në rubrikën Opinion, do të jetë zoti Petrit Vasili. Kthehemi në studio me lajmet. Pritja për festën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara ka mbledhur mbrëmjen e së enjtes elitën e vendit. Edhe pse në proces shkarkimi nga parlamenti, kreu i shtetit Ilir Meta shijoi festën në shoqërinë e Ruçit. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, tha se Amerika do i qëndrojë gjithmonë në krah Shqipërisë. Ambasada Amerikane në Tiranë ka ruajtur traditën me organizimin e pritjes së përvitshme me rastin e 4 korrikut, ditës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara. Me sa duket, zgjedhjet lokale të 30 qershorit e kanë spostuar me disa ditë festën që u mbajt në rezidencën amerikane. Tema e këtij viti ishte miqësia dhe liria. Ajo që ra në sy gjatë mbrëmjes ishte qëndrimi bashkë i presidentit të Republikës Ilir Meta me kryetarin e Kuvendit Gramoz Ruçi, edhe pse parlamenti ka nisur procedurat këto ditë për shkarkimin e tij. Në sy ra dhe mungesa e kryeministrit Rama, ndërkohë që ishte i pranishëm kryedemokrati Lulzim Basha. Në fjalën e saj e ngarkuara emisionit të Shteteve të Bashkuara Leila Mosesonesh, përshëndeti të pranishmit dhe bëri një rezume të shkurtër të zhvillimeve të fundit në vendin tonë, duke thënë se Amerika do të qëndrojë gjithmonë në krah të Shqipërisë. Zyrtarja amerikane u shpreh se puna për reformën në drejtësi po ecën mirë dhe po punohet me ritme të shpejta për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë si SPAKU. Ky ka qenë një vit i jashtëzakonshëm gurësh kilometrik. Lidhjet tona dy palshe dhe shumë palshe ushtarake të sigurisë dhe zbatimit ligjit janë më të ngushta se kurrë përmes investimeve si baza ajrore Kuçovës. Shkëmbimet tona akademike dhe kulturore po lulëzojnë. Reformat e sektorit të drejtësisë janë duke ecur përpara me organet e pavarura të KLP dhe KLG të themeluara dhe duke punuar fort për të ngritur SPAK, BKH dhe gjykatat më të larta. Kemi shtuar përpjekjet për të forcuar median dhe për të ndërtuar shoqërinë civile dhe për të ndihmuar kushtet për një rritje të fortë ekonomike. Ndërkohë, festa ka vijuar me ushqimet e larmishme të kulturës kulinare amerikane, si dhe me atmosferën e krijuar nga grupi i forcave ajrore të Shteteve të Bashkuara në Europë, të quajtur Wings of Dixie, të cilët sollën traditën amerikane të xhazit. Këshilli i lartë i prokurorisë përmbylli procesin e intervistimit të 22 pretendentëve për prokurorinë e posaçme dhe mbetet në pritje të përfundimit të rivlerësimit kalimtar për secilin prej tyre me qëllim emërimin përfundimtar në strukturën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ndini Tavani, Dritan Prençi, Vladimir Mara dhe Maksim Sota ishin të fundit që dhanë provimin përpara Këshillit. Ata folën për vizionin e tyre në SPAK, çështjet e nxehta që kanë hetuar përgjatë karrierës së tyre dhe vështirësitë që kanë hasur. Javën e ardhshme Këshilli do të mblidhet dhe do të bëjë pikëzimin e më pas renditjen e kandidatëve. Një 34 vjeçar nga Rusia i shpallur në kërkim pjesë e ISIS që prej vitit 2015 është arrestuar në Shqipëri. Në pranga ka rënë RM 34 vjeç, rus, lindur dhe banues në Norlisk, i cili kishte mbritur në Shqipëri si emigrant i palishëm. Që nga qershori 2013, 34 vjeçari ishte larguar nga Rusia për në Siri për të bashkuar grupimit ilegal të armatosur të ashtu quajturit Shteti Islamik. Duke qenë pjesëmarrës aktiv në luftime kundër forcave qeveritare në Siri, hetimet për Rusin kanë zgjatur prej disa muajsh ku dhe ishte në kërkim nga Interpol Moska, pasi me vendim penal që mban datën 8 korrik 2015 është lëshuar urdhër arresti mbi të rëndon akuza për veprën penale pjesëmarrje në organizatë terroriste. 34 vjeçari në fakt do të ekstradohet në Rusi, ku dhe do të kryej dënimin. Kandidati për gjykatën kushtetuese Ilir Mustafaj është përballur këtë të enjte me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në kuadër të procesit të vettingut. Gjyqtari për cilin KPK pretendon se nuk arrin të justifikojë pasurinë, ka akuzuar komisionin për shkelje ligjore të procesit. Mustafaj ka paraqitur prova të reja që vërtetojnë sipas tij burimet e lishme të pasurisë. Vendimi për gjyqtarin pritet shpallet më 18 korrik.
Ilir Mustafaj, kandidat për gjykatën kushtetuese, institucion që është objekt debatin politikën shqiptare dhe jo vetëm, u përball me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në kuadër të procesit vettingut. Në raportin e komisionit, thuaj se Inspektoriati i Lartë i Deklarimit Pasurive e kishte certifikuar si të ligjshme pasurinë e gjyqtarit karrierës, por se trupa, gjatë hetimit pavarur administrativ, kishte vërejtur problematika të shumta. Profesori të drejtës civile i kundërshtoi rezultatet e trupës dhe tërhoqi vëmendjen e saj për zhvillimin e një procesi të rregullligjor, sepse i shërben sikur se tha, jo vetëm atij si subjekt, por E ndërpresim kronikën, shkojmë një herë në Partinë Demokratike, është Ivi Kaso. Sot, në Komisionin Qendror të Vjedhjeve, u luajt një teatër qesharak për t'u hedhur hi syve shqiptarëve për të vërtetën e manipulimit të 30 qershorit. Sipas farsës urdhëruar nga Edi Rama dhe të paralajmëruar nga Partia Demokratike, KQZ-ja hapi disa kuti për rinumërimin e të cilave nuk ka patur asnjëherë kontestim nga opozita. Shfaqja është një sajesë e trash për të mbuluar manipulimin me shifrat e pjesëmarrjes në votimet moniste të 30 qershorit. Për të fshehur këtë manipulim, KQZ refuzon të hap kutinë e materialeve zgjedhore ku gjendet lista e votuesve. Duke mos hapur kutinë e materialeve zgjedhore, Komisioni Qendror i Vjedhjeve eliminon mundësinë e vetme për të krahasuar votat e gjetura në kutitë e hapura me listën e votuesve në kutinë e materialeve zgjedhore, kuti e cila mbahet qëllimisht e mbyllur. 4 kamikazët e Edi Ramës në Komisionin Qendror të Vjedhjeve e refuzuan transparencën, e refuzuan kërkesën e kryetarit KQZ-s për të verifikuar listat. Atyre u duhet show dhe jo transparencë. U duhet bindje ndaj urdhrit politik dhe jo bindje ndaj ligjit. Komisioni Qendror ka detyrim të bëjë transparencë. Ka detyrimin ligjor t'i vendos opozitës në dispozicion materiale zgjedhore të cilat i kemi kërkuar zyrtarisht dhe që na takojnë sipas ligjit. Publikimi tyre do të hedhë dritë mbi çdo aspekt të farsës zgjedhore të 30 qershorit, që deri tani është mbajtur sekret. Asnjë truk për hajduti nuk ja zgjidh dot Edi Ramës hallin e madh për t'i treguar botës se nuk është ashtu siç duket, pasi shkapur në flagrancë duke mbushur kutitë e votimit. Fati politik i Edi Ramës është zhvulosur në 30 qershor. Ai është kryeministri i parë në këto 30 vjet që refuzohet nga 85% e shqiptarëve dhe shumë shpejt nuk do të jetë më pengesë për Shqipërinë dhe rrugën e saj europiane. Ju falemnderit. Ishte kjo deklarata që vinte nga Partia Demokratike, nga Ivi Kaso. Ne rikthehemi lajmit që ndoshta pak më parë kandidati për gjykatën kushtetuese Ilir Mustafaj është përballur këtë denjte me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në kuadër të procesit të vettingut. Gjyqtari për cilin KPK pretendon se nuk arrin të justifikojë pasurinë, ka akuzuar komisionin për shkelje ligjore të procesit. Ai ka paraqitur prova të reja që vërtetojnë sipas tij burimet ligjshme të pasurisë së tij. Vendimi për gjyqtarin pritet të shpallet më 18 korrik. Kandidat për gjykatën kushtetuese, institucion që është objekt debatin politikën shqiptare dhe jo vetëm, u përball me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në kuadër të procesit vettingut. Në raportin e komisionit, thuaj se Inspektoriati i Lartë i Deklarimit Pasurive e kishte certifikuar si të ligjshme pasurinë e gjyqtarit karrierës, por se trupa, gjatë hetimit pavarur administrativ, kishte vërejtur problematika të shumta. Profesori të drejtës civile i kundërshtoi rezultatet e trupës dhe tërhoqi vëmendjen e saj për zhvillimin e një procesi të rregullligjor, sepse i shërben sikur se tha, jo vetëm atij si subjekt, por procesit vettingut në tërësi. Ilir Mustafaj tha se komisioni po shkel ligjin duke hetuar në vetëm një kriter, atë të pasurisë, për të cilën tha se ka paraqitur prova të reja që ndryshojnë tërësisht rezultatet e hetimit, ndërsa theksoi se pa asnjë shkak ligjor janë anashkaluar 2 kriteret e tjera, siç është figura morale dhe aftësitë profesionale. Seanca për gjyqtarin e karrierës ishte planifikuar pak ditë më parë, por u shty derisa të shqyrtohej kërkesa e tij për përjashtimin e relatores së çështjes. Në këtë pikë, subjekti i rivlerësimit nuk hezitoi t'i kujtonte trupës gjykuese edhe një shkelje të rëndë procedurale të kryer nga komisioni gjatë shqyrtimit të kësaj kërkese, përsa koha i tha se i është kërkuar mendim relatores së çështjes, jo vetëm me shkrim, por edhe përmes një telefonate. Kjo sipas tij bie ndesh me ligjin dhe e bën të cënueshëm procesin e tij. Në vijim për më shumë se 1 orë e 30 minuta, ai paraqiti një mori dokumentash përmes të cilave tha se justifikon me burime të ligjshme pasurinë që zotëron.
Pasi dëgjoi argumentat e subjektit, komisioni tërhoqi për vendim që pritet ta shpallë më datë 18 korrik. Gjyqtari i Tiranës është një nga 3 kandidatët për kushtetuese që garon nga radhët e gjyqësorit dhe vetëm pasi të përfundojë vettingu për ta, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi mund të vijojë procedurat përfundimtare për kandidatët. Vonesa e institucioneve për të vetuar gjyqtarët Ilir Mustafaj dhe Anila Kristani u ngrit si shqetësim edhe nga ana e kreut të KED Ardian Dvorani, pak ditë më parë gjatë raportimit përpara komisionit që monitoron institucionet e drejtësisë, sepse sipas tij shkakton zvarritje në punën për vënie në funksion të gjykatës kushtetuese. Deri më tani në detyrë është konfirmuar gjyqtarja Regleta Panajoti. Ndërsa KED pret vetimin e 3 gjyqtarëve që pretendojnë një karrige në kushtetuese me qëllim që të vijojë me procedurat e intervistimit të gjithë kandidatëve, nga ana tjetër është Këshilli i Lartë i Prokurorisë që po shkon drejt përfundimit të këtij procesi. Edhe gjatë të enjtes, Këshilli intervistoi prokurorët Ened Nakuçi, Enkelejda Milonai, Enkelejda Gjengo, Manjola Kajana dhe Klodian Braho, kandidat për në prokurorinë e posaçme. Në seancat e pyetjeve të tyre mungoi antari i Këshillit Gentian Osmani, i cili u përball me kolegjin e procesit të apelimit, për sa kohë që komisioneri publik kërkon shkarkimin e tij nga detyra. Komisioni tha se Osmani nuk justifikon me burime të lishme pasurinë. Për këtë shkak, vëzhguesit ndërkombëtar rekomanduan kundërshtimin e vendimit të shkallës së parë të vettingut, që e konfirmoi në detyrë. Prokurori karrierës i kundërshtoi pretendimet e komisionerit dhe paraqiti prova të reja. Trupa gjykuese vendosi të riçel hetimin administrativ dhe më datë 15 korrik do të shprehet për provat e paraqitura nga antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Vendimi i Këshillit të Ministrave për reduktimin e dhënies së pasaportave diplomatike zyrtarëve ka prekur edhe gjyqtarët, të cilët kanë vendosur të padisin qeverinë. Shoqata e gjyqtarëve i është drejtuar gjykatës administrative për shfuqizimin e këtij vendimi. Gjyqtarët kanë dalë kundër vendimit të qeverisë që u anuloi dhe hoqi të drejtën për t'u pajisur me pasaporta shërbimi. Shoqata kombëtare e gjyqtarëve ju drejtua gjykatës administrative të apelit, ku paditi Këshillin e Ministrave dhe kërkoi shfuqizimin e vendimit të marrë nga ky institucion në qershor të këtij viti. Sipas kësaj VKM-je, gjyqtarët përjashtohen nga pajisja me pasaporta diplomatike dhe atyre të shërbimit. Ky vendim i qeverisë, i botuar edhe në fletoren zyrtare, parashikon që edhe për ata gjyqtarë që janë të pajisur me këto pasaporta, do t'i kenë ato të vlefshme deri në fund të këtij viti. Sipas shoqatës, përmes këtij vendimi, qeveria ka cënuar statusin e gjyqtarit si pjesë e pavarësisë së tyre në ushtrimin e funksionit. Gjyqtarët pretendojnë se ky vendim bie ndesh me kushtetutën, e cila parashikon që për shkak të funksionit, ata përfitojnë disa lehtësi. Sipas gjyqtarëve, paprekshmëria e pagës dhe përfitimeve të tjera janë ngritur në nivel kushtetues me qëllim që të drejtat dhe përfitimet që burojnë nga ushtrimi i funksionit të tyre të mos ndryshohen me efekt negativ. Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit ka shëmbur me anë të fadromave godinën 5 katëshe për krah stadiumit Arena Kombëtare mëngjesin e kësaj të premte. Pronarët thonë se nuk janë dëmshpërbler me çmimin e tregut dhe se çështja do të shkojë në gjykatë, ndërsa punonësit e bizneseve në këtë godinë thonë se nuk kanë mundur të marrin dokumentat e rëndësishme për biznesin e tyre. Në orët e para të mëngjesit të së premtes, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit pranë Bashkisë së Tiranës ka shembur godinën 5 katëshe në krah të stadiumit Arena Kombëtare. Shembja e ndërtesës është bërë me anë të fadromave dhe jo me shpërthim të telekomanduar. Pronarët thonë se shembja e objektit ka ndodhur herët në mëngjes dhe sipas tyre nuk i kanë lënë kohë për të çmontuar katet e tjera të objektit. Pas shembjes së objektit, ata kërkojnë dëmshpërblim në bazë të vlerës së tregut. Sot punohet domethënë ajo që nuk u priste, ardhen sot mjes në orën 6:30. Policia ndërtimore bashkë me policinë tjetër kanë rrethuar vendin dhe nuk kanë pritur asnjë moment derisa të zjerrin orën ditë edhe kati 2 dhe 3 që shikon vetë jashtë me gjëra brenda. Problemi është sepse dëmshpërblimi është bërë në mënyrë katastrofale, vetëm 300 euro domethënë për metër katror, ndërkohë që këtu tatohesh me 3 euro metër katror. Sipas tyre, pas gjithë kësaj prishje, fshihet kryeministri Edi Rama, i cili mëngjesin e së premtes ka zgjedhur sipas tyre të ndjeki live prishjen e objektit nga hoteli që ndodhet aty afër. Edi Rama, kryeministri, është të Sheratoni dhe shijon live, domethënë direkt shemjen. E kërkuam edhe një orë shtyrjen, ata thonë jo, se e dërë kryeministri me pa live nuk është shem, se do me pa pronën e vetë përballë, si po i del.
Teksa godina shembej nuk kanë munguar edhe përplasjet mes policisë dhe punonjësve të një biznesi, i cili kishte marrë me qira katin e 3 të objektit. Kjo përplasje ka ardhur për shkak se në ambientet e brendshme të godinës gjendeshin dokumente me vlerë për disa biznese, të cilët thonë se nuk i kanë lënë kohën e mjaftueshme për t'i hequr. Ç'është kjo? Ndjerje në këtë mënyrë. Ne kemi 15 vite jetë punë dokumenta atje, kemi shkresa zyrtare, kemi dokumentat origjinal, kemi kasaportat, kemi të gjitha gjërat. Gjysmë ore të bllokohet ti marrim gjëra. Pronarët e objektit Peskatësh thonë se prishje në godinës së tyre do ta çojnë në gjykat. Ne kemi nisur tashmë vetëm ndërmjet anës ligjore, ndërmjet gjykatës. Nëse gjykata do vi ditë që të jetë gjykata që duhet, se pretendojmë të hyjmë në Europë apo. Në këtë lloj gjykimi, në këtë lloj forme nuk mund të hyjmë në Europë. Unë jam biznesmen. Dhe ato lekë që shpenzuar ty, janë lekë të biznesit tim. Qeveria me vendim të kryeministrit Edi Rama vendosi në datën 26 qershor 2019 shpronësimin e këtij objekti me vlerë 107 milion lek. Për këtë objekt leja e ndërtimit është dhënë në vitin 2003 nga kryeministri Edi Rama, i cili në ato kohë drejtonte Bashkinë e Tiranës. Prej 5 vitesh pronarët e ndërtesës Peskatëshe kishin aplikuar për legalizimin e një pjese të objektit dhe vetëm në muajin prill të 2019 kanë marrë legalizimin e plot. Nga Olanda, ku ndodhet për takime pune kryebashkiaku i Tiranës, Erion Velia i ka shigjetuar opozitën që sipas tij vijon të hedhë balt mbi transformimet që ka psuar vendi dhe se këtë balt po e transferon edhe në vendet skeptike. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ka marrë pjesë në takimin e arkitektëve dhe urbanistëve të zhvilluar në Rotterdam të Holandës, organizuar nga revista prestigjioze e arkitekturës Baumaster. Pas takimit, kryebashkiaku tha se ka një interesim në rritje të mediave ndërkombëtare dhe arkitektëve dhe urbanistëve më me emër në Europë për të parë dhe prekur nga afër transformimet që ka psuar kryeqyteti shqiptar vitet e fundit. Jemi vlerësuar shumë sidomos për mënyrën se kemi zgjidhur disa çështje të strehimit me kredite buta që targetojnë çifte të reja që krijojnë një familje edhe fillojnë jetën e tyre profesionale në Tiranë. Është posaçërisht kënaqësi kur e bëjmë këtë gjë në Holland, një vend që duhet ta pranojmë, është skeptik, është pak dyshues, ka nevojë për më shumë informacion, ka nevojë të kuptojë që Shqipëria është një vend evropian dhe nuk vjen rrezik nga Shqipëria e vogël që po shef gjithë këto transformime. Për kryebashkiakun, historia e Shqipërisë e viteve të fundit po mbulohet nga balta e politikës shqiptare, duke nënkuptuar me këtë opozitën që sipas tij po i sjell baltën e fabrikuar në Holandë dhe në vendet e tjera skeptike. Do doja që të ishim një antidot. Edhe me takime tilla do të jemi më prezent në Holandë për të siguruar që dëgjohet e gjithë historia. Dhe nuk e meritojmë gjithë lumin e baltës që disa shqiptar vulhumbur sjellin në Holandë ose në vende të tjera skeptike. Sot na duhet që për çështje të interesit kombëtar, për çështje të Bashkimit Evropian, për çështje të avancimit të emrit Shqipëri, ne duhet të jemi të gjithë bashkë. Shkojmë tani në lëvizjen socialiste për integrim. Qendra operacionale të krimit të organizuar ndërkombëtar. Ambient ideal për trafiqet dhe krimin organizuar. Korrupsion nga baza në krye qeverisjes, vjen dhe raporti mbi klimën e investimeve në Shqipëri. Departamenti Amerikan i Shtetit ngre alarmin për situatën dhe shpreh qartë dhe prerë se korrupsioni, presioni politik për kontraktorët, ndryshimi i shpeshtë dhe i pakonsultuar i ligjeve, si dhe kalimi i ligjeve klienteliste të porositura nga oligarkët, janë shkaqet e një klime ekonomike shumë të rënduar në Shqipëri. Gjithashtu raporti vë theksin dhe në problemet që has Shqipëria me projektet e partneritetit publik-privat, që në shumicën e rasteve janë të studiuara dhe konsultuara ashtu siç duhet. Në raport ngrihet alarmi që 3 shtyllat kryesore për një ekonomi tregu, konkurrueshmëria, sistemi drejtësisë dhe prona, nuk plotësojnë as kushtet minimale të një sistemi funksional, madje janë përkeqësuar vitin e fundit. Krimi organizuar ka një ndikim të theksuar në Shqipëri me një rrjet organizatash kriminale përfshira në trafikun e drogës, grabitje, rishfet, pastrim parash, prostitucion dhe në trafikun e qenieve njerëzore. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit cilëson kryeqytetin Tiranën me rrezik të konsiderueshëm nga krimi. Korrupsioni, mungesa e transparentës së prokurimit publike dhe zbatimi i dobët i kontratave janë probleme të vazhdueshme në Shqipëri për investitorët e huaj.
Si rrjedhoi, kjo klim bën që Shqipëria të mbetet një vend i vështirë për të bërë biznes. Investitorët denoncojnë shqetësimet vazhdueshme që shteti i rilindjes përdor legjislacion dhe rregulloret e vështira për t'u implementuar, si mjete për të penguar investitorët e huaj dhe favorizuar kompanitë e lidhura me politikën, pra praktikisht kemi një shtet tërësisht të kapur dhe klientelist. Këto rregulla dhe ligje, siç theksova dhe më lart, ndryshojnë shpesh dhe pa konsultime me komunitetin e biznesit. Pronarët e biznesit dhe shoqata e biznesit denoncojnë se nuk kanë marrë njoftim, kohë ose mundësitë mjaftueshme për angazhim në ndryshimet e rregulloreve dhe legjislacionit. Këtyre shqetësimeve i shtohet edhe presioni ndaj investitorëve për të punësuar nën kontraktorë të lidhur me politikën dhe qeverinë. Sa i takon drejtës së pronës, në raport theksohet se pronarët nuk marrin pronë të tyre të tjetërsuar nga regjimi komunist, por dhe në rastet kur diçka kompensohet, çmimet e kompensimeve janë nivele skandaloze dhe jashtë çdo referencë që e lidh me çmimin real të pronave. Alarme që vjen nga dash është një paralajmërim i greminës ekonomike që po rrëshqet vendi. Autori i kësaj gremine është Edi Rama dhe rilindja e tij. Zgjidhja e vetme është largimi i tyre. Çdo ditë të tyre në pushtet është një hap më shumë drejt humnerës ku po zhytet e ardhmja e vendit. Katastrofa duhet ndaluar sot dhe zgjidhje janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, përmes cilave do të ndërtohen institucione të forta dhe të pavarura që do t'i garantojnë Shqipërisë një ekonomi tregu me klimë biznesi konkurruese për sipërmarrjen vendase dhe të huaj. Ju faleminderit. Ishte përparim Sfahiu nga Lëvizja Socialiste për integrim me këtë deklaratë të nderuar shikuese. Ndërkohë, këtu kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Përpara se të ndahemi, unë ju rikujtoj se për çdo lajm ju mund të klikoni në balkanweb.com, aty gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News 24 nëpërmjet live streamit. Faleminderit që na ndoqët.